Emisioni më i ndjekur shqiptar për Puthen vazhdoi turin e saj, kësaj radhe në Maqedoni në qytetin e Tetovës. Një numër i madh simpatizantësh pritën organizatorët dhe protagonistët e emisionit më të ndjekur në Shqipëri në qendrën për kulturë Ilo Anteski Smok. Brohoritje dhe entuziazmi shoqëruan gjatë gjithë kohës protagonistët me fansat e tyre që vraponin për një takim dhe më pas krijuan radhë të gjata për të hyrë në audicione. Opinionisti Arjan Konomi u shpreh se nuk prisnin një pjesëmarrje kaq të lartë në Maqedoni, por mbetën të surprizuar. Si në çdo qytet tjetër ku janë zhvilluar audicione, kanë qenë të shumtë ata që kanë ndjekur çdo puntat të përputhen dhe që kërkojnë shansin e tyre për të gjetur dashurinë në ekranin më të madh televiziv shqiptar. Përputhen On Tour ka zhvilluar audicione të hapura në qytetet më të mëdha në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni dhe Malin e Zi, dhe ky i Tetovës ishte edhe i fundit i këtij lloji.